Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij: Wa ibadur rahman, robrit e sinqert të Zotit janë. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, robrit e sinqert të Zotit janë ata të cilët ecin nëpër tokë dhe ecja e tyre në tokë të Zotit është e qetë. Ecja e robërve të gjithëmëshirshmit në tokën e Zotit, në pronësinë e krijuesit gjithësisë, është një ecje e qetë, një ecje e thjeshtë dhe një ecje modeste. I tillë është robi i sinqert i Zotit. I tillë është muslimani i cili thot edhe unë jam musliman madje 100 karaç. Nëse ti edhe unë je një njeri i thjesht në tokën e Zotit, nëse ti edhe unë je një njeri modest, një njeri i cili nuk pretendon se je dikushi i lartë shumë, një njeri i cili kur ecën me modesti dhe jo me mendjemellsi, atëherë ti ke një prej cilësive të robërve të Zotit